Shumë dorë Ariola. Ajde, Roza. Pavarësisht se do vi dita të jemi kundërshtar, po ti do ngelesh në mendjen time si një nga vajzat më të mira që kam njohur në jetën time. Ti ke hy Larios Eger, a Jul? Ska më njërë zilik në këto ditë, a? Po ta shi di e kjo po. A gjove që po të më njëri? Po, dhe unë po themi, ke hy Larios Eger tani, ska më njërë zilik në këto ditë a për finales. Ska, jo, me sa duket ska. Pse që së bëna unë njërë zilik du? U pajtua me Eglën dhe ta janë e të finales. Jo, më vla, si ska, ka. A, oke, paska. Ka, hë? Që shëqërojt me qik egoizëm, kundërshtie, mendime ndryshe, imponim mendimje. Na bëftë mirë veza, thuj. Do një qik majdanos? Kështë një që? Po pa dhe qine. Se morave pse ma morën për kështu vajzë. Jo, ma po bëj mua veta, ma në lërë se... Jo, më jo se se morën për keq. Jalla, ka fritë robin. Ta mirë pritëm. Falenderit, vajzë. Me gjitha të keni drejt. Ja, edhe kështu, bam, bam, jullo. Po bëm. O, graci po hanë aty ti. Jo, jo, po të pesti. Po e bashk? Po. E për se kam bërë për dy. Po, po, thjesht mërë e qabu. E, o, bizonjo, dita. E, dëmë të. Ordo. Merë dhe këtu, po do. Falem dhe dhe dhe. Po së të dhe. Nuk duat të mundoj të shumë. Po hanë i buke vaj? E ke qef piperin, Graciano? Gjitha i kom, se kom problem. Ajë të bëjmë omletat a la roza. Ua. Mirë dhe. Provove? Ja. Edhe përse me ndonë Ariola që unë e Egla duhemi. Prafë që unë e kam gjanë Ariola. Po jo ajsa e Egla. Sa do e thoja po kam bukën në gaj. Ne, përme më qafë. Do e thoja vetë. Për gjitha te më shumë së ty? Po, në gaj. Do të zhjemi ty. Ta një rishtë dhe më të fajtë drejtë. Ska lidhje, kësho me ndarë. Duket. Nuk i dhe më gjërat pa qene bingur. Këtë mos shpitojnë, nëzitojnë. Ta një jam e bingë. Se që ishte rritja? Nuk dash ke aliancë, do. E do për balë, do anash, e do aty. Ajo të do. Ajo, tjetë që? Unë e du. Êshtë ndërsjel. E du aty? Êshtë ndërsjel. Në një farë mënyre... Ma të ditë e bëjtë e ditë, thash nuk të u shkëmbim, të në livin vetën, thash dhe më të hymo. Kur bëjtë fjallë për diskutimet e Eglës, Valajnë, ti e do vetëm për vetë. Për diskutimet e Eglës? Njëm rejtë. Kur bëjtë fjallë, për një diskutim ku është Egla, e do ekskluzive, o ju. Me Eglën. Se kërte, se kërte. A, kur jam përbal me te? E do ekskluzive. Kur jam përbal me te? Për vetën, me vetën, drejt vetës. Kur jam përbal me te, për du? Do me thëmë, për të thëtë paka shumë që e egoist. Pra, që të mendojnë që mos bëjtë dhe unë, kur t'jem përbal me te, mund bëjmë gjithë mua betë.
këtu. Nuk lejon njëri. Po pse më marr? Kur bëhet fjalë për regulën, kush vitet, kush vet me dikush. Po edhe nëse ka dikush një opinion, okay, po ti përballë eglës ndryshon. Me eglën e do vetëm për vetë ekskluzive gjën. Nga ana tjetër i hidhesh. Është dashuri urrëtia. Vdiseni për njëri tjetrin, debatoni me njëri tjetrin, edhe të fusni në shërgjit, shpinë e prapë dilni të njëri tjetrin. Njërë zë më. Ajo maron me jarë rasti me të mbrojt ty. Edhe maron me jarë...